Aeroporti ushtarak i Gjadrit në Lezhë po mbyllet për lëvizjet e mjeteve fluturuese në gjithë gjatësinë e tij. Operacioni po zhvillohet që prej dy ditësh nga forcat e ushtrisë, të cilat kanë vijuar punën pa praninë e medias. Asnjë kontakt apo njoftim për këtë operacion dhe motivin e saj nuk është vendosur në dispozicion të gazetarve. Mjetet e rënda po vijojnë të sillin në Gjadër bariera betoni, të cilat janë vendosur fillimisht në mes të pistës, gjatë gjithë gjatësisë prej 3.5 kilometra. Paralelisht, fadromat e ushtrisë kanë shembur edhe dy godina që ndodhen në fund të pistës në pjesën perëndimore, ndërsa janë hapur kanale në rrugët që lidh këtë pistë me rrugët kryesore dhe ato të fshatrave përreth. Në pjesën ku po vendosen këto bariera, penguese hyrja pengohet nga ushtarët, ndërsa e prorët e tyre kanë qëndruar larg duke shmangur çdo kontakt me mediat. Ky operacion vjen pas akuzave të opozitës, ndërkaq të pyetur nga Ora News, Ministria e Mbrojtjes deklaroi se nuk ka asnjë qëndrim zyrtar apo informacion për të përcjellë për mediat për aksionin që po kryhet në Gjadër. Lidhur mbi ngjarjen, ka ardhur edhe reagimi i Ministrisë së Mbrojtjes, e cila ka bërë me dije se vendosja e barierave është kryer në kuadër të marrjes së masave në mbrojtje të objekteve që ka në varësi. Ky aksion vjen pas deklaratave që opozita dhe ish-ministri i mbrojtjes Arben Imami ka dhënë nga foltori e parlamentit, ku kanë akuzuar forcat e armatosura të mbrojtjes për trafik të lëndëve narkotike, e cila sipas pretendimeve të tyre kryhet duke përdorur avion.